Por sot do bëjmë gjell me bamje. Na duan bamje, speca, qep, një kokër domate, vaj, krip, majdanos edhe mish. Marim i lajmë bamjet, i lejmë të kullojnë. Marim mishin, e skuqim, e kaordisim me qepën. Pastaj edhe me domaten dhe me specat do i shikojmë përsëri. Gjere, kemi hedhur bajin të nxehtë. Vemnat dhe thelat e mishit. Dhe kaordisim nga dal nga dal. Nga të dyja anë. Dhe po, vazhdojmë grim edhe qepët. Ndërkohë që skuqet mishi, vazhdojmë grim qepën. Në qepën e grim në kubik. Kemi grim gjysmën. Shukur dojmë dhe me gjysmën tjetër. Kështu vazhdojmë edhe me qepën tjetër. Si shkaudisim mishi nga të dy anët, vazhdojmë edhe në qepët dhe vazhdojmë kaudisim së bashku deri sa qepa të marrë të ngjyrën e artë. Si kaudisim vazhdimisht, vazhdojmë grim specat. Unë gjithmonë gjellët i bëj nga pak speca, për të dhënë shije se të speci ka një shije të veçantë. I bëjmë pje, tani i bëjmë kubik njësoj si qepët. Përfunduar dhe specat, shkojmë i edhin të gjitha. I përzijmë dhe ndërkohë edhin edhe specat që grivëm dhe përfara. I të ordisim së bashku. Dhe ndërkohë grim edhe domatet. Grim e domaten të cilën e kemi pastruar nga lëkura, i kemi hequr edhe zemën dhe vazhdojmë e grim edhe domaten. Nuk u bikë të vejtër. Tomatja shumë e pipër dhe grijet shumë kolaj. Kështu vazhdojmë edhe me gjysmën e tomatës tjetër.
shpiguar se këtë gjithë dhe domatër. E kemi gati për ta hedhur, e gjella. Është skuqur qepa bashkë me specat, tani edhim dhe domatet që i grillë më përpara. Dojmë i kaudisin së bashku deri sa domatet të treten. Dhe pasta jedi i gotuj që të zje 50% e mishit. Tani domatet janë tretur, edhin dhe një gotë në ujë. I lem të zi, deri sa të shteret uj, dhe mishit jetë zirë 50% të ti. Ndërko, vazhdojmë përgatisim bamjet. Vazhdojmë, pastrojmë bamjet, duke i qo bishtat të formë konike. Vazhdojmë i grim bamjet, duke i pastruar bishtat në formë konike. Presim edhe majën, edhe bishtin. Kështu vazhdojmë me të gjitha bamjet. Funduar së pastruari të gjitha bamjet, tani shkojmë i skuqim në i tigan, bëjmë i skuqje të lehtë që mos na prishet forma. Në i tigan, edhim vajin dhe lem të nxehet që të vazhdojmë të skuqim bamjet. Edhim bamjet dhe i skuqim lehtë nga të dyanë. I japim të skuqim nga të gjitha anët. Dhe kështu vazhdojmë me të gjitha bamjet. Gjella e ka shterë ruj, edhim edhe bamjet. I japim i përzirit të lek. Edhim dhe një gotë ujë dhe i lem të zinë deri sa të shteret ujë. Pastaj i edhim majdanozit dhe kripën dhe gjella ka përfunduar. Vazhdojmë grim edhe majdanozit. E grim dhe rekrau në kundërt. Dhe majdanozin e kemi gati për t'ja hedhur gjellës. Ndërko, gjella me mish është gati afër përfundimit. I edhim majdanozin. I edhim edhe pak kryp. E vazhdojmë të zi edhe 10 minuta. E fikim dhe servirë në pjatë. Gjella jon ka përfunduar. Kjo ishte gjella jon me bamje dhe me mishë.